Sot po nisim një cikl të ri emisionesh historike me titull Drithijet personaliteteve historike. Është në vijim të emisioneve të mëparshme që kemi bërë këtu për historinë e shqiptarëve, por këtë herë ky cikl emisionesh ka diçka shumë të veçantë. Do të përqendrohet në analizën e figurave historike komplekse shqiptare. Pra do ta shohim individin, figurën historike me të mirat dhe me të metat e tij. Të metat karakterit historik, padyshim, të metat karakterit politik dhe jo gjë tjetër. Na ndiqni sepse do të ketë një galeri shumë interesante personazhesh historik që nga 1912 deri në 1990. Dhe do fillojmë pa tjetër me themelusin e shtetit kombëtar shqiptar, me kryetarin e qeverisë parë demokratike të Shqipërisë pavarur, me Ismail Qemal Vlorën. Dhe për të folur për të, unë kam zgjedhur një bashkëbisedues shumë interesant, të veçant, që është stërnipi i Ismail Qemal Vlorës dhe që quhet Darling Vlora. Është nipi i djalit më të vogël të Ismail Qemalit, i Qamil Beut. Dhe duke ja u prezantuar në këtë moment bashkëbisedusin tim, po fillojmë me njëherë nga biseda duke uruar që të na shihni dhe që shpresoj të mbeteni të kënaqur. Darling, mi se erdhe në studion ton, nuk kemi shumë kohë për të humur se minutat i kemi të shtrejta aq më tepër kur po flasim për Ismail Qemal Vlorën. Dhe duke qenë se ju kam këtu, dua t'ju shfrytëzoj në kuptimin pozitiv të fjalës, të tërheq mendimin tuaj për stërgjyshin tuaj dhe për gjithë historinë e tij, aq sa të kemi mundësi. Dhe pyetja e parë që unë doja të të bëja është se cili është roli, sipas jush, i Ismail Qemalit në historinë tonë kombëtare? Çfarë është rastësi apo merit dalja e tij në kryet lëvizjes kombëtare shqiptare që çoi në shpalljen e pavarësisë së Shqipërisë? Faleminderit profesor, unë ju falenderoj për ftesën. Është kënaqësi, është detyrim për mua dhe vërtet domethënë ndiem i emocionuar sigurisht sepse të flas për një pararsin tim që është një figurë kaq e rëndësishme nuk është dashje lehtë. Megjithatë, domethënë unë doja ta nisja me titullin që ju keni vënë emisionit Drithijet e personaliteteve me një frazë, një nuk e di, është një frazë arabe ose një frazë europiane që thotë që kush del në dritë ka hije. Në të kundërt, kush rin hije nuk bën hije. Kështu që çdo personalitet që del, që bëhet një personalitet publik, që merret me një diçka kaq madhore, sigurisht do ketë ato t'i quajmë drithjet e veta. Për mua figura Ismail Beut, unë e quaj Ismail Beut sepse e kam të vështirë ta thras thjesht Ismail Qemali. Figura Ismail Beut është në lëvizjen tonë kombëtare, nuk është se doli rastësisht. Atë e nxori koha, atë e nxori historia e familjes tij, e atdheut tij, dashuria që ai kishte për Shqipërinë, dashuria e madhe që ai kishte për Shqipërinë sepse ai u rrit në një familje ku gjyshi i tij nga ku ai gëzoi emrin. U vra në 1829, pikërisht e pagoi me kokë atë kundërvënie që i bëri Perandorisë Osmane. Ai u ngrit që në 1828 nuk pranoi të luftonte kundër grekëve për sa i përket në kohën që ishte lufta për pavarësinë greke, pati përplasjet e tij me sultanin, me Perandorinë dhe e pagoi me kokë në Janin me një tradhti ku e vran. Më pas familja u internua, pati peripecit e veta. Kur lindi Ismail Beu, njëkohësisht edhe gjyshi i tij, i ati i tij, mori pjesë në kryengritjen e reformave të Tanzimatit, kundër reformave, dhe familja u internua. Kështu që ky u rrit në një familje me një atë dashuri shumë të fortë.
ku jo vetëm familia ti, po gjithë Shqipëria ishin kohë që gjithë Shqipëria ndodheshin, po ndodheshin ndryshime, kërkonin të bënin ndryshime, kërkoshin të shkëputeshin nga perandoria ose të bënin reforma brenda perandorisë. Dhe ky u rit me këtë frymë. Për më tepër që duke bashkëpunuar me disa personalitete shumë të njohura të perandorisë turke reformator, ky qeiri e shprehu këtë dëshirën e tij për të reformuar Shqipërinë. Në fillimisht duke kaluar në një autonomi e më pas ndoshta në një pavarësi të mundshme. Kështu që nuk është rastësia, është koha, e atë thirrje Shqipëria vet. Gjeti tek Ismail Beu, gjeti njeriu në dur, në kohën e dur, dhe ai ishte njëri shumë, ai priste. Ai nuk ishte njëri që i diqte etapat. Ai etapën e doqi në momentin e fundit kur pa që duhet djegur kjo etapë, sepse nuk që kaloi nga autonomia në pavarësi. Pa ishte njëri që priste dhe kjo ishte që për mua Shqipëria zgjodhja e njëri. Kundërshtarët e Ismail Qemali, ju i thoni Beu, ndo i them Qemali, okay. Sepse këshu jemi mësuar ta shqiptojmë, por nuk kam asnjë gjë në përdorimin e titullit Bej, se është titull i nderuar, por kundërshtarët e Ismail Qemalit e kanë akuzuar, do të thosh ja, se ai ishte rastësi në shpallin e pavarësisë së Shqipërisë. Se udhëtimi i tij nuk është thjesht një merit e tij, por edhe e të tjerëve. Se kishte edhe të tjerë personalitete që mund ta shpallnin pavarësinë, mund ta ngrinin flamurin, mund të mos e ngrinin në Vlorë, po mund ta ngrinin në Durrës, mund ta ngrinin në Tiranë, mund ta ngrinin në Elbasan apo në Shkodër, por ka patur mendime të tilla, madje ka patur edhe një rivalitet me kushuririn e tij me Syria Bej Vlorën, se kush do ta ngrinte i pari flamurin në Vlorë. Dhe si e gjikoni juve, ishte vërtet kjo ju e that me pak fjalë. Un kam mendimin që nuk ishte rastësi dhe bashkohem me mendimin tuaj, që ishte rjedhoj e një aktiviteti shumë vjeçar, adhetar. Por gjithsesi dua mendimin tuaj me që jemi këtu, kemi dhe një, si thon, një konkurrencë brenda Vlorajve për të ngritur flamurin po në Vlorë. Padyshim, padyshim. Sigurisht kundërshtarët gjithmonë gjejnë argumenta të drejta apo jo të drejta për të kundërshtuar atë veprim që ka ndodhur, për t'i dalë kundra, për të nxjerr një diçka, për t'i ulur rëndësinë ose gjëra të ndryshme. Sigurisht ai nuk ishte vetëm, sepse asnjë nuk mund të jetë vetëm. Edhe Kolombo kur shkoi në Amerikë, zbuloi Amerikën, kishte nevojë për marinarët e tij, sepse ndryshe do ngjeshte te bregu tjetër. Po sigurisht ai vetëm nuk ishte, nuk kishte se si të ishte vetëm. Pa ai kishte nevojë për bashkëpunëtor, kishte nevojë që projektin e tij ta realizonte dhe siç e thash edhe përpara, ishte njëri që priste, nuk ishte njëri që nxitonte. Dhe faktikisht rivaliteti që ishte brenda familjes si ekziston ky rivalitet, që pati edhe një nga Syria Bej Vlora një tentativë për shpallin e pavarësisë. Këtu qëndron ajo gjëja që ndoshta nuk është thënë se ndoshta nuk është parë, është fakti se Syria Beu në atë tentativën e tij nuk e çoi deri në fund, nuk arriti ta realizonte. Pra, përderisa nuk arriti ta realizonte, ky realizoi më mbrapa, ky e realizoi. Nuk është se e realizoi përpara tjetrit që mund të themi po ta kishe bërë tjetri do kishe qenë më mirë ose e bëri ky përpara tjetrit do tregua më i shkathët. Ky u tregua, ky bëri atë që donte të bënte. E Qeren Bej Vlora, i biri Syria Bej Vlorës, e shpjegon fare mirë në një letër shumë të detajuar që i ka bërë Rapaportit, që është një drejtori madh në Ministrinë e Jashtme të Austro-Hungarisë. Me qëmëri me Balkanin. Po, qëmëri me Balkanin, atëko. Dhe i shpjegon sepse ata u vonuan, dhe shprej keqardhjen që ata u vonuan, sepse nuk arritën dot të mblidhnin njerëzit. Ndërkohë që Ismail Qemali ishte njëri që kishte mbështetje shumë të gjerë. Dhe ata shprejnë keqardhje për këtë gjë, po gjithsesi, më e rëndësishme është që flamuri u shpall, por thuhet që flamuri, mbledhja është bërë dhe flamuri është ngritur në shtëpin e Xhemil Bej Vlorës. Sa e sakt është ky fakt? Sigurisht, kjo thënia i ka mbetur në histori, sepse në atë kohë, gjithë sarajet e Vlorave, që ishte një
një kompleks ndërtesash, ishin dy ndërtesa të mëdha, që ishin ndërtesa e burrave dhe ndërtesa e familjare. Dhe këto dy ndërtesa me kalimin e kohës, nga koha kur ishin ndërtuar dhe që familja ishte rritur në numër, këto dy ndërtesa në një mënyrë kështu jo të shkruar, ishin ndarë që në një ndërtesë banonte një familje dhe ndërtesën tjetër banonte familja tjetër, kur humbi vlerën ndërtesa të asaj vlerës të meshkujve kur rinte i pari familjes që bënte që bënte përdorte edhe si zyrën e tij. Atëherë duke qenë se kjo vlerë humbi pak a shumë, familja kishte ndarë në mënyrë tërë paqësore ku do banonte një familje dhe ku do banonte tjetra. Ismail Beu, ndërkohë, banonte në Stamboll, ishte jetonte në Stamboll, nuk jetonte në Vlorë, kështu që këto... A vinte shpesh në Vlorë? Ka ardhur shumë rrallë në Vlorë. Ai ka ardhur shumë rrallë, ka ardhur në rininë e tij ku sapo kishte nis karrierën në Perandorinë Osmane. Dhe për herë të fundit, derisa pastaj erdhi në 1908-ën, për herë të fundit ai ka qenë në 1876-ën. Në Vlorë. E u kthye nga Parisi, ndaloi në Vlorë dhe nga Vlora shkoi në Stamboll. Pastaj në Stamboll e arrestuan, një vit më mbrapa dhe internuan për 7 vjet. Ai fitoi në këtë kohë të vendin e deputetit në parlamentin në 1908-ën, në 1908-ën, po deri në 1912-ën. Po, deri në 1912-ën. Ka një fotografi të tij ku ka dalë me djemt. Po. E vitit 1909, më duket se është kur është bashkë me djemt në oborin e shtëpisë që kanë gjetur. Në oborin e shtëpisë. Ajo fotografi në oborin e shtëpisë. Dhe ku janë bashkëpunëtorë të tjerë të njohur të kohës dhe më vonë në këtë fotografi të vetën. Ajo është fotografia e 1909-s. 1909, është në Vlorë. Ajo është në Napoli. Në Napoli. Po, ajo fotografi është bërë në Napoli kur Ismail Beu mbasi ishte deputet në parlamentin Osman, ishte që në 1909-ën ishte një u quajt kundër revolucioni në prill të 1909-s, pati një përplasje midis John Turgjve dhe kraut tjetër, dhe duke qenë dhe Ismail Beu iku përsëri nga Stamboll, domethënë ikja e dytë e tij nga Stamboll për një periudhë kohore 2-3 muaj, ndeti në Europë. Dhe ishte bashkë me familjen, bashkë me djemt, ndeti në Napoli, ai lëviste, pastaj shkonte në Rom, shkonte në Paris për të bërë bisedime me diplomatët tuaj. Edhe gjatë kohës që ishte në Napoli, këta një grup patriotësh, mbështetës të Ismail Beut, shkuan në Napoli të takonin dhe ajo fotografi është bërë në një nga studiot e Napolit, këta të gjithë kishin ikur nga perandoria se i ndiqte perandoria osmane. Aty është Namik Bey Delvina, aty është Qazim Kosuri që më pas mori pjesë në luftën e Vlorës, është Qazim Kokoshi, është Alen Trajasi, janë djemtë e Ismail Beut dhe disa patriotë tjerë. Është një fotografi shumë e bukur. Është fotografi e bukur dhe unë e kam parë me shumë kujdes. Shumë e bukur. Po. Kthehemi në Vlorë përsëri. Kthehemi në Vlorë dhe Ismail Beu ishte në Vlorë në 1877-76 dhe kthej pak, vinte pak në Vlorë. Kështu që kjo shtëpi, duke qenë se ai nuk jetonte aty, këto dy ndërtesa ishin ndarë në këtë formë. Dhe ndërtesa ku jetonte Xhemil Bey Vlora njihesh nga ata që jetonin në Vlorë, që aty banon Xhemil Bey Vlora, pa aty banon Xhemil Bey Vlora. Po shtëpia ishte të gjithëve. Dhe Ismail Beu, si djali vetëm i pasardhësit të Ismail Bey Vlorës së parë, gëzonte drejtën e gjysmës kësaj të këtij kompleksi të madh. Dhe fati i dashur, pa se u pres, dhe fati i dashur që ai sot është varosur në atë tokë. Po. Aty ku ai ka ku prehet, prehet në tokën e fisit të vet, të familjes aty ku lindi, po. Aty lindi. Po, po, po. Kështu që dhe kjo është shumë domethënëse. Shumë domethënëse. Aty ngriti flamurin, dhe aty prehet. Fuqitë e mëdha, më të interesura për pavarësinë e Shqipërisë, për shpalljen e saj, kanë qenë Austro-Hungaria dhe Italia. Por unë kam parë shumë dokumenta ku ata e vlerësojnë Ismail Qemalin nga pikpamja e veprimtarisë dhe nga objektivat që ai kishte. Por në të njëjtën kohë nuk ishin shumë besim tek ai. Si mendoni ju, cilat kanë qenë arsyet? Nuk ishin besim në kuptimin, unë nuk dua ta them mendimin, kam nevojë që të di opinionin tuaj. Kjo është shumë e bukur, kjo i rrit vlerën Ismail Beut. Po? Sepse këto dy fuqi të mëdha ishin në rivalitet me njëra tjetrën. Dhe të dyja këto fuqi të mëdha, sepse më pas ato hynë në luftë në kundër njëra tjetrës, të dyja këto fuqi të mëdha që në atë kohë kërkonin të ruanin këtë ekuilibrin midis tyre, kërkonin ta kishin dhe Ismail Beun në krahun e tyre, të dyja këto fuqi i akuzojnë sikur ky punonte për fuqin tjetër. Austro-Hungaria akuzonte si që ky, atë kjo tregon, fat kjo vërteton që ky nuk punonte për asnjë nga të dyja. Nuk ishin në shërbim të asnjë nga të dyja. Edhe kam po këtë mendim. A ishte i pavarur, ishte njëri që nuk binte kolaj në Gratsk, ata donin, gjithse cila prej tyre
ta vini në shërbim të tyre, por ai ishte jo vetëm diplomat me shumë përvoj, po ishte edhe shtetar, dhe ai shkonte deri atje ku duhej të shkonte në marrëdhëniet me ta, por pa humbur pavarësinë e mendimit dhe të veprimit të vet, politik, të aksionit të vet, dhe ai i arriti me sukses dhe pikërisht kjo ka qenë një nga arsyet, përse ata përpiqeshin ta mbanin në kontroll, po kur nuk e mbanin në kontroll, edhe akuzonin. Pikërisht se bën lojën e njërës apo tjetrës fuqi. Por le të kthehemi pak brenda vendit. Ismail Kemali ndërtoi një qeveri të parë, qeverinë e parë kombëtare, me përfaqësues nga më të shquar të gjitha trevave shqiptare. Dhe ishte me të vërtet një gjetje shumë interesante, shumë e goditur, që ai arriti ta kompozoi qeverinë me përfaqësues të shquar të kohës. Kemi këtu parasysh edhe nën kryetarin e qeverisë, kemi parasysh ministrat që përfaqësonin krajina të ndryshme. Pra, por ai ka patë edhe kundërshtar që në fillim. Pa diskutim. Ka patë kundërshtar. Si mendoni juve, kundërshtarët e Ismail Kemalit që filloni që nga familia që tham dhe më tutje, ishin kundërshtar që e kundërshtonin në parim për çështje të mëdha, apo ishin kundërshtar që kërkonin të vinin në pushtet, që kërkonin ata të luanin rolin e violinën spar në politikën shqiptare dhe në shtetin shqiptar të asaj kohe, që sa po vitë të hapat e para. Cilë është mendimi juaj dhe argumenta nëse keni për këtë gjë? Po, mendimi im është, qeveria para shqiptare është një qeveri jashtë masë demokratike. Dhe Ismail Beu pati një, në fillim fare, një përplasje të vogël në kuvënd, por që unë e konsideroj dhe një përplasje që ai e kërkoj vetë. Sepse ai bëri një projekt list ku vuri disa emra, që ata emra u përfshin prapë edhe në qeveri, dhe pati një përplasje të vogël. Aty ai, për mendimin tim, ishte një strategji e tij, sepse ai kërkoi kuvendit shumë më një herë, i kërkoi kuvendit që, ok, atëherë qeverinë krijoni juve, unë do ndaj vetëm portofolet. Po duke i vënë dhe një kusht që zgjidhni 8 persona, ku të jenë 4 të besimit musliman dhe 4 të besimit krishterë, ortodoks. Edhe kjo ishte, si thosh, kjo shim barazime, vënë që në fillim fare në lindje të këtij shteti, që Europa e njihte si një shtet krejtësisht musliman, që vinte nga një perandori muslimane, tregon atë hapin që ky donte të shkonte drejt Europës, duke treguar që ne nuk kemi këta fanatikët, nuk kemi një popull krejtësisht musliman, po jemi një popull europian. Sepse ku besimi respektohet, tregon atë civilizimin, tregon një vend europian. Kështu që kjo është një qeveri krejtësisht shumë demokratike. Ai pati që në fillim, siç e tham, edhe konkurrencë për të shpallur pamërsinë, jo më pasaj për pushtetin. Po unë më tepër shikoj që ai luftën e pati më tepër thjesht për pushtetin. Donin ta rrezonin nga pushteti, që kush do vinte më mbrapa, të ishin violinë e parë. Ishte luftë për pushtet. Dhe kundërshtari kryesor në luftën për pushtet ka qenë Esad Pashtoptani. Esad Pashtoptani. Që në fillim apo jo? Po, mbas shumë pak, mbas 2-3 muajsh. Po. Mbas 2-3 muajsh, por Ismail Beu ka një intervistë shumë të bukur që ka dhënë te Corriere della Sera kur është larguar nga Shqipëria. Dhe ai në këtë intervistë të bukur thotë, jo, kjo është e di. Edhe në atë intervistë të bukur kur gazetari e pyet me insistim që pse u largua nga Shqipëria, ai nuk donte të zbilancojë shumë. Dhe në fund fare ai thotë, u largova, thotë, të vi sa më shpejt princi në Shqipëri, që të marrin fund të sheshohen të gjitha rivalitetet, thotë. Sepse un kam patur kundërshtar, të cilët thotë për të më luftuar mua, dëmtuan Shqipërinë. Po. Dhe domethënë ai ishte koshent dhe veprimi që ai bëri që u largua ishte një nga ato arsyet që ai nuk donte që Shqipëria të dëmtoi akoma më shumë kur u largua nga pushteti. Kështu që ai e ka pranuar dhe vetë që kishte kundërshtar se është një gjë normale që në politikë është normale, s'duhet të ndodhi, po ja që ndodh që janë mos politikën shqiptare. Sidomos politikën shqiptare dhe sidomos po të kemi parasysh që këtu bëhet fjalë për një vit 1912 kur shtetet ballkanike kishin shpallur luftë perandorisë osmanit për me synimin më kryesor për të coptuar trojet shqiptare. Ku ushtria perandorake mund të ishte dhe në shkatrim, po ishte akoma e fortë për të shtypur një Shqipëri të vogël, që ata e lejuan, pranuan. Nuk ishin çfarë bënin që kjo Shqipëri në mes të atij konflikti të madh ballkanik, kjo Shqipëri lindi.
Dhe nuk është e pakët, nuk ka ndodhur, rrallë ka ndodhur në historinë botërore, që në një konflikt të tillë, në një përleshje të tillë, një shtet që nuk e njeh, pak e njihshin nëpër Europë, një shtet dali të shpallet i pavarur dhe të njihet pavarësia e këtij shteti. Ju më keni sjell këtu edhe Jehoni që ka patur në shtypin ndërkombëtar. Është Corriere della Sera, një nga gazetat kryesore italiane të kohës, e cila në faqen e parë me gërma të mëdha bën njoftimin e shpalljes pavarësisë së shtetit shqiptar. Ne duke vendosur dhe emrin Ismail Beut. Po, dhe nuk ishte pak në atë kohë po ta mendosh që një gazetë kryesore dhe nuk ishte vetëm kjo, kishte edhe shumë gazeta të tjera evropiane, të cilat madje, jo vetëm evropiane, po deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, arriti njoftimi që në Vlorë u shpall pavarësia e Shqipërisë. Dhe kjo ishte një si thua, një lajm që opinioni ndërkombëtar, opinioni njerëz të thjeshtë, opinioni publik ndërkombëtar u njoftuar për lindjen e këtij shteti, por që ndërkohë që Ismail Beu kishte gati një muaj, e lem atë çka kishte bërë gjithkohës, por gati një muaj që ai në shtyp, është shtypi evropian, është i mbushur me intervista, deklaratat e Ismail Beut në mbështetje të çështës kombëtare shqiptare dhe kur u shpall pavarësia, pa u marrë miratimi nga fuqitë e mëdhaja, ishte marrë miratimi nga opinioni publik, sepse të gjithë ishin njoftuar, ishte e vetmja mënyrë komunikimi ishte shtypi. Dhe gjithë opinioni publik ishte njoftuar që në Ballkan lindi një shtet i ri. Po, megjithqë e mbështetën Austro-Hungaria dhe Italia në shpalljen e pavarësisë në 28 ndor 1912, më vonë ato filluan të rivalizojnë për ta patur Shqipërinë nën kontrollin e tyre. Një shtet që fuqitë më dha e konsideroshin dhe një shtet që kishte të drejta, ja njëpin të drejtat kësaj Shqipërie, po një shtet që nuk ishte marrë pjesë në luftë. Tani do kënaqshin paksa në mënyrë të gabuar për ne, në mënyrë të keqe për neve, po do kënaqshin paksa këto interesat e këtyre shteteve që hynë në luftë, se këta bënë një luftë, donin të merrnin diçka nga kjo luftë që bën. Kështu që ata detyrimisht dhe Grey e ka thënë në një nga intervistat e tij, e ka thënë që neve kur vendosi për kufit e Shqipërisë, këto kufi e ka pranuar që nuk janë të drejta, po neve por edhe në prirë të paqes në Europë. Kështu që domethënë kërkesat legjitime të qeverisë Vlorës të kryesuar nga Ismail Beu, sepse ai donte të shkonte, insistonte të shkonte në Londër, se aty ai kishte fuqinë e tij, njihte, donte të luftonte në arenën ndërkombëtare. Po. Ty pyes Ismail Gjemali, mos ka qenë kokë fort më shumë se çduhi, sepse ai kundërshton të fuqitë më dha, Vienën, edhe Romën, kur ata bënin veprime të cilët ai gjykon të se ishin kundërshtim me interesin kombëtar. Por njëkohësisht ka qenë në kundërshti shpeshherë edhe me Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit, i cili kërkon dhe ta mbante nën kontroll Ismet Gjemalin, dhe ai kërkon dhe të sillej si kryetari një qeverie kombëtare dhe nuk i lejonte ata që të ndërhynin në punët e brendshme të qeverisë. Mirpo, ata e kanë akuzuar Ismail Qemalin, siç e kanë akuzuar dhe kundërshtarët e vet. Madje kundërshtarët e Ismail Qemalit të grupuar rreth Esat Pasha Toptanit bën edhe letra dërguar qoftë Vienës, qoftë Romës, në cilin bënin një numër akuzash për Ismail Qemalin. Si mendoni ju, për shembull, Ismail Qemalin e akuzonin si një qeveri e korruptuar, se që kishte atere për të bërë korupcion, nuk dihet, nuk është e vështirë ta imaginosh. E akuzonin për nepotizm, e akuzonin se kishte dhënë koncensione fuqive të mëdha për Hekurudhën dhe për bankën. Pra, i bënin disa akuzat të tila të cilat mund të kishin në një fakt, po Ismail Qemali nuk ishte policë që të mund të kontrolon të gjithçka në një shtetë që sa po ishte ngritur dhe sa po kishë filluar të ecte. Pra, me pak fjalë, unë mendoj që Ismail Qemali ka patë një personalitet të fortë, pra ne ju pyeta, ishte kokë fort Ismail Qemali, apo ishte bashkëbisedus, apo ishte i urtë në kuptimin e marrëdhënieve me njerëzit? Ai kishte të gjitha këto. A i kishte gjitha këto. Kishte kokëforcin kur duhej ta kishte kokëforcin. Kokëforcin nuk mund t'i gjejmë një fjalë më të ëmbël, po e quajm kështu kokëforci. Po i kishte gjitha këto. Të gjitha këto i kishte sepse ai të gjitha këto i përdorte kur duhej t'i përdorte. Kur nuk duhet toleronte ai ishte kokëfort.
kur duhet të dëgjonte ai ishte i urtë. Gazetarë të ndryshëm thonë që neve gjenim në ambiente të ndryshme ku ai vetëm dëgjonte. Nuk të tjerët flisnin, diskutonin ata mbështetësit e tij. Dhe Ismail Bey urinte aty dhe vetëm i dëgjonte. Pra ai kishte në çdo rast që ai sa njoh fund dhe unë besoj se ai njoh jetën shumë mirë sepse kam jo vetëm që jam rritur në familje me kujtimin e Ismail Beyut, ai sa tregoi në një familje ku kishim probleme tona, po ndërkohë mua kjo më ka shtyrë që ta t'ja njoh jetën më tepër. Ta. Dhe unë e kam adhuruar figurën e atij si pararsi im, pa e njoftur tamam kush ishte, pa e njoftur veprën tamam. Ndërkohë që sot unë njoh veprën, them që dhe po mos ishte pararsi im, unë prapë do ta kisha adhuruar. Sepse sot unë njoh veprën dhe është një vepër për t'u adhuruar. Patjetër. Dhe ai sa kam lexuar, ai sa kam parë, ky kishte të gjitha ato kur duhet dhe çdo gjë që bënte, çdo veprim që bënte, bënte thjesht për të mbrojtur interesat e vendit të tij. Komisioni ndërkombëtar të kontrollit është nga të paktit politikan që në Vlorë është e shkruar në gazetën e Vlorës në kohë, jo më mbrapa. Ky doli në balkon dhe tha, Europa nuk na do vetëm të mirën tonë. Po nuk është e pakët ta thotë një kryetar qeverie këtë fjalë. Kështu që akuzat, siç e tham edhe përpara, akuzat janë nga më të ndryshmet, por ajo që kthehet edhe në çiksinë e qesharake, ta quajmë, sepse ata akuzonin kur nuk bën, akuzonin pse nuk bën. E quanin, nuk po bën asgjë. Kur bënte, e akuzonin pse bën. Sepse e bënte. Atëre, çfarë do bënte ky njeri? Ishte në kryet e një qeverie me problematikat që kishte ajo kohë. Jashtëzakonisht të mëdha, ne po të kthehemi në kohë, është një, ishte një katastrofë Shqipëria së kohë. Patjetër, kështu ishte. Dhe ai të drejtonte një shtet në vitet e para, dhe në mënyrën se si ai e drejtoi, unë them, po t'i futen historianë të thellë, po t'i futen analistë të thellë, është një figurë që vetëm jep, vetëm ndriçon. Ka një mosmarrveshje midis Ismail Qemanit dhe Komisionit Ndërkombëtar Kontrolli që reflektonte pozitën e fuqive evropiane, antarët e cilit të Komisionit Ndërkombëtar vinin prej këtyre fuqive, e cila ka të bëj me momentet kur do vinte Prinz Vidi. Ju e dini që Prinz Vidi u caktua nga fuqitë më dhatë për ta ardhur dhe Ismail Qemani ka bërë një vlerësim pozitiv për domosdoshmërinë e ardhjes së një princi evropian në Shqipëri. Dhe në këto momente Ismail Qemali duket edhe nga fakti që po i kufizohej pushteti nga Komisioni Ndërkombëtar i Kontrollit, ai odi një hap që është cilësuar i gabuar në duke lën politikën e mbështetjes për princin europian dhe hyri, le të themi, në një negociat të fshehtë me Perandorinë Osmane, me Stambollin dhe me Bullgarët për të shpallur një luftë prej së cilës aty ju premtua se do të bashkojë Kosova në rast se fitonte kjo aleancë. Dhe këtu erdhi çështja e të dërguarit të Stambollit, të Portës Lartë, të Beqir Grebenes, me cilin ai mori edhe takim e priti në Vlorë. Dhe kjo u zbulua, dhe kur u zbulua, ndodhi ajo që ai detyrohet të japë të regjën. Si mendoni ju, ky ka qenë një veprim pozitiv i Ismail Qemanit? A duhet ta bënte ai këtë gjë? Ky veprim është i vështirë të analizohet, sidomos sot. Fakti që ai hynte në tratativa, ose jo hynte në tratativa, bisedonte, ishte roli që ai kishte, ai duhet bisedonte, ai e ka thënë vetë që unë, çdo njeri që duhet që vinte dhe më kërkonte takim, unë e takoja. Sepse ishte roli i tij që ai duhet i bënte këto takime, duhet shifte, duhet bënte sondazhe, por çdo gjë që çdo veprim që ai ka bërë dhe çdo takim që ai ka bërë, që dhe mund të ketë gabuar, diku gabim është normal, është është njerëzor, çdo njeri gabon. Çdo njeri gabon. Dhe këtu neve në këtë pikë themi që ai ishte nuk ishte një njeri i dërguar, ishte një njeri normal si gjithë tjerët. Dhe tratativat mund, jo tratativat, bisedimet kanë qenë, takimet kanë qenë. Por gjithmonë, si shte tha dhe juve, që a i mendonte se mund të ofroheshin Kosova më pas në qovë se fiton të konfliktin. Po absolutisht, edhe takimit që ka bërë me Beqir Grevenen, i ka bërë dhe në pranit të ministrave të ti, jo të gjithë ministrave,
diku te një ministri apo diku te një tjetri, nuk kanë qenë takime të fsheta, kanë qenë takime në dritën e diellit, sepse Biqir Gebeneja ka hyrë në selin e qeverisë Vlorës. Pra në qoftë se këto ishin veprime që s'duhet i bënte, kishte të tjerë që shikoni dhe mund ta po. Ismail Tjemani akuzohet për një qëndrim tjetër të gabuar për kohën, gjithmonë flasim. Për propozimin e tij për organizimin e Shqipërisë mbi baza kantonale. Kundështarët e tij e kapën këtë dhe e kundështuan për disa muaj. Ndërkohë që Ismail Qemali kishte hyrë në negociata për të patur mbështetjen e Austro-Hungarisë dhe të Italisë, të cilat në një mënyrë ose një tjetër filluan ta mbështesin për këtë ide. Por në brenda vendit, të gjitha figurat qendrore të politikës shqiptare dhe bashkëpunëtorët e tij më të ngushtë në qeveri, ata e kundërshtuan. Si mendoni juve, ishte një qendrim pozitiv apo ishte një qendrim për kohën që ai kështu e gjykoi? Ai kështu e gjykoi për kohën dhe unë konsideroj një vendim për kohën, ai ishte më lart pamës. Të gjykon kush nuk e kupton atë lart pamësinë. Ai ishte shumë lart pamës dhe unë kam tani nuk më kujtohet emri, por kam ndeshur të lexoj një analist shumë të fort gazetar, shkrimtar shumë të fort anglez, që e pranonte të shumë të drejtë këtë veprim të Ismail Beut, të ndarjes në Shqipërisë në kantone, që është e vështirë sot ta gjykojmë që ishte e drejtë apo ishte gabuar, sepse nuk ndodhi dhe historia nuk të ofron një kundërprovë, sepse nuk mund ta vërtetojmë që do kishte qenë më mirë një ndarje kantonale apo jo. Po Ismail Beu edhe këtë ndarje kantonale ai ka justifikuar që çdo zonë, sepse i vinte edhe nga një perandori ku ai kërkoi që dhe perandoria të kishte çdo popull kishte autonominë e tij. Dhe ai këtu donte ta bënte një decentralizim, nuk donte një pushtet të centralizuar. Ku thoshte zona e jugut, të mendoj për veten e vet, po duke menduar gjithmonë që bësh pjesë e Shqipërisë, jo duke menduar si të shkëputur. E po ky është rreziku që mund të vinte, sepse nëse Shqipëria organizohej mbi baza kantonale, domethënë rajonale, atëherë kishte rrezik që jugu i Shqipërisë apo edhe veriu i Shqipërisë, duke njohur pretendimet e monarkive fqinje ndaj territoreve shqiptare, mund të investoheshin më tepër dhe të shkëpusnin këto territore, qofse do ishte edhe e drejta e vetëvendosjes që do të përcaktonte qeverisjen e këtyre vendeve. Po, sigurisht Ismail Beu thoshte që këto rajonet janë shqiptare, dhe do kishin nga një guvernator sipas projektit Ismail Beut, po që do ishin nën mbretin, domethënë ishte mbreti prapa ai që ishte është njësoj si një ndarje që u bën në prefektura apo në rajone. Mund të ishte gabuar, mund mos ishte shumë e drejtë për kohën. Po. Por megjithatë Bertoldi dhe San Giuliano e kanë diskutuar nëpër letrat e tyre si solucioni më i mirë për kohën. Po. Ismail Qemali sigurisht në fillim, siç tham, e mirëpriti caktimin e Prince Zvidit për të ardhur në Shqipëri. Mirpo, faktet historike dhe ecuria e marrëdhënieve midis tyre nuk ka qenë e ngrohtë, ka qenë e ftohtë, ka qenë një marrëdhënie e ftohtë, bile në fund Ismail Qemali u zhgënjye nga Prince Zvidi. Si mendoni juve, cilat kanë qenë arsyet? Ismail Beu ishte dakord që në Shqipëri të vinte një princ evropian. Po. Kur fuqit e mdhaja nxorën emrin e Prince Zvidit, Ismail Beu nuk ishte dakord për Prince Zvidin si person. Nuk ka qenë dakord, e ka thënë publikisht që nuk i pëlqeu figura e Prince Zvidit. Si shumë të tjerë nuk i pëlqeu. Ai ti nuk i, po nuk i pëlqeu që fillim, dhe ai bites e thotë në shkrimet e tij, domethënë janë gjëra që ka thënë vetë ai, që nuk po i themi tani, po i mendojmë neve. Ai në shkrimet e tij thotë që unë nuk e pëlqeva këtë kandidaturë dhe pyeta, u informova dhe më thanë që është një kandidaturë jo shumë serioze. Kur pastaj thotë, ky doli kandidatura më serioze. Dhe ndërkohë, këtu mund të ketë lindur dhe kontradikta midis Prince Vidit dhe Ismail Beut, sepse një princ që vjen në Shqipëri, duke ditur që ky kryetar qeverie nuk ka qenë pro kandidaturës time, dhe ajo lindi ajo ftohtësira midis Prince Vidit dhe Ismail Beut. Dhe për më tepër, që kundërshtarët e Ismail Beut ishin shumë afër Prince Vidit. Dhe duke qenë shumë afër Prince Vidit, ata kishin bërë punën e tyre për ta kritikuar, për ta nxjerrë këtë Ismail Be, ka shi Prince Vidit si një figurë jo e denjë për të qenë. Dhe pastaj Ismail Be u largua dhe dihet ajo dhe u kthye prapë në Shqipëri në 1914-ën, u takua disa herë me Prince Vidin. Dhe ngjarjet ndoshta do kishin shkuar ndryshe. Po plasi lufta. Unë mendoj që janë takuar vetëm një herë në Korik të vitit 1914, po, në Korik, kur Prince Vidi thiri krerët shqiptar, si mund ta quajmë, të kohës,
për të konsultuar me ta për balë vështirësive po. Dhe rrethimit që i kishin bërë rebelit e Shqipërisë mesme. Po, në për balë gjithë vështirësive që, dhe për balë presioneve që kishte, durësi ishte i rrethuar gati. Po. Ka qenë pikërisht atko. Pikërisht atko. Pikërisht atko, po janë disa takime. Është kërkuar zgjidhja. Po, po janë disa takime, nuk është një takim. Ismail Beu mori pjesë në këtë takim në gjithë krerëve dhe vet ka bërë takim kokë në kokë, që e thotë dhe Prince Vidi vet, e thonë dhe të tjerë vet ka bërë disa takime kokë në kokë me Prince Vidin për të diskutuar mbi si do dilni nga kjo situatë. Dhe Prince Vidi bëri dhe një udhtim në Vlorë. Dhe shpritur nga Ismail Beu në Vlorë ku ka bërë një udhtim nat po pikërisht atko. Ndoshta në një muaj më mbrapa. Vajti në Vlorë dhe shpritur nga Ismail Beu dhe u bë një pritje. Ishte Ismail Qemali atje në po, nga kori, po, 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 në, po, po, shpritur. Kuma ka, rezulton që të këtë qenë? Po, është, mundet. Jo, ka qenë e pa diskutuar, sepse është shpritur në skel, janë dokumentat, janë artikuj të ndryshëm të shtypit. Kjo ka qenë në bas korikut, kur Prince Vidi shkoi në Vlorë, në bas korikut, në bas takimit që u bë me krerët, morë një udhtim në Vlorë dhe i është bërë një pritje shumë madhështore në Vlorë. Pikrisht në mbas këtij takimi të korikut. Po. Ismail Qemali mund të mos e jepte dorëheqjen, siç e dha në 22 janar 1914. Mund të vendoste kushte siç vendosi sa të pashtoptani. Po Ismail Qemali nuk e bëri. Nuk vendosi kushte. Ai bile u suol si demokrat i mirëfill. E pa që rrethanat ishin të vështira dhe ai dha në mënyrë qytetare dorëheqjen. Nuk e imponoi njëri dorëheqjen. Po, apo jo? Absolutisht. Si mendoni? Ai nuk e impon, aty nuk e impon, aty rrethanat ishin u krijuan rrethanat që ai e pa të arsyeshme t'i japi dorëheqjen. Po. Po jo sepse u detyrua, dhe kjo është këtu është abuzuar me këtë dorëheqjen Ismail Beu që e përzun, që e detyruan. Ishin rrethanat e tilla që Ismail Beu vetë thot, unë jap këtë dorëheqjen, siç e kanë thënë shumë patriotë që kanë konsideruar një akt të madh. Dorëheqjen e Ismail Beut, se është i rrallë, është një gjë e rrallë që një kryeministër i asaj kohe t'i japi dorëheqjen në atë far mënyrë, në atë far me shumë paqe, pa bërë asnjë lloj problemi, dhe Ismail Beut kishte kohë që ia thoshte Komisionin Ndërkombëtar të Kontrollit që unë dua të largohem. Kishte disa kohë që e bluante këtë mendim. Nuk ishte një mendim që i erdhi në moment, sepse thoshte unë jam shumë i lodhur, dua të vi princi dhe dua të ikë. Dhe nuk ishte një veprim që këta janë përmendur me shumë lehtësi. Dhe biografi i tij, kur e ka pyetur vite më vonë, e thot biografi i tij në kujtimet e tija, biografi, thot, kur unë e pyeta që pse se mbajti pushtetin me forcë, siç bën shumë të tjerë, ai thot nuk mund ta bëja unë që kisha luftuar në një perandori osmane, si një të prapambetur për liberalizëm, për demokraci, nuk mund ta bëja këtë veprim. Kështu që është në karakterin e tij. Po. Vëzhguesit dhe qoftë kundërshtarët e tij i kanë vënë në dukje edhe këto cilësi pozitive që ai ka patur. Për shembull, Aubrey Herbert i bën një përshkrim të gjatë Ismail Qemalit, karakterit të tij, qëndrimeve të tij dhe madje e cilëson si një breshk e zgjuar që ecën avash me kujdes, por që në të njëjtën kohë thotë që duhet të jesh shumë i vëmendshëm dhe i kujdesshëm sepse në rast se zëmërohet Ismail Qemali, a i të bëndëm. Po. Ose për shumë mua më kujtohet që ka thënë Mehmet Konica, lajfa i Bej Konicës, që thot që, pasi thot këto cilësit, thot por Ismail Qemali, Ismail Beu, si që shtuhe, Ismail Beu është kaq i madh sa ne nuk të gjithë së bashku nuk jemi sa gishti i një vogël. Janë vlerësime të cilat nga njëran, janë vlerësime të cilat shprehin në ratë të parë atë rivalitet që ka ekzistuar në atë kohë midis fraksioneve, midis individeve që kërkonin pikërisht të luajnë një rol dorës parë. Madje Ismail Qemali me sa diun edhe nga dokumentet ka është kundërshtuar, është luftuar madje. Edhe nga Faik Konica, edhe nga Fanoli, edhe nga Mitat Frashëri, edhe nga Dervishima, pra nga një numër njerëzish që kishin emër të madh, edhe që do ishin investitor të shquar në forcimin e pavarësisë Shqipërisë, po me gjitha të, me Ismail Qemalin, jo gjithë një janë sjell drejt, jo gjithë një janë sjell sak,
kanë pas qëndrimet gabura, por cilat kanë qenë arsyet, mendoni ju e. Prap, apo ato çështet e pushtetit? Arsyet janë çështet e pushtetit sepse lidhet çdo gjë me pushtetin. Ata o donin të shërbenin dikujt tjetër, të vinte në pushtet që e gjenin më kollaj për të pasur një bashkëpunim, po mos harrojmë këtu që të gjitha kundërshtarët e Ismail Beut pati një jetë shumë të gjatë, një karrierë shumë të gjatë. Dhe në këtë karrierë gjatë ai njofti të gjithë këta. Tani un më vjen keq që përmend emrat e Faik Bekonis apo të Fanolit, se janë njerëz që në historinë tonë apo në kanë lënë gjurmë, më vjen keq në kuptimin. Edhe ata kanë drejtëhijet e tyre, mos u shqetëso. Çdo njeri. Por ama Fanoli kishte shkruar në shtypin, shkruajti në shtypin shqiptar, shumë keq për Ismail Beun kur do zgjidhet deputeti Ismail Beu. Dhe ndërkohë deputet në 1908-ën, ose ndoshta në zgjidhjet e dyta që u bën në 11-ën. Foli kishte folur fjalë shumë të rënda. Dhe kur u shpall pavarësia e Shqipërisë, Fanoli vet i dërgoi letër Ismail Beut i thoshte shërbëtorit juaj, ju pulldorën. Domethënë këta ose Faik Bekonica kishte që u përplasin që kur ishin në Bruksel midis njëri tjetrit. Kur vjen puna ka shkruar një artikull, që është një artikull shumë i rënd, jo për Ismail Beun, por edhe për ngjarjen e pavarësisë, e ka shkruar në dorë të 19-s. Dhe në këtë artikull ai flet me fjalë të rënda për të gjithë ai kalvari, ai karvan i qelbur thotë. Faik Bekonica ishte tip i tillë. E ishte tip i tillë, por ama Faik Bekonica të njëherë të lavdëronte deri në qiell, pastaj ditën tjetër të ishte poshtë, të varroste. Por ama në të njëjtin artikull, Faik Bekonica ka thënë një fjalë lapidare. Kapitali sepse i hedh poshtë dhe fjalët e vet, ai është kontradiktor me veten e vet. Po në atë artikull, në fund fare thotë megjithatë, dora Ismail Beut do mbetet në histori se ishte e para që ngriti flamurin kombëtar. Po. Pra, ato fjalë që tha nga fillimi në fund i mori vetëm rrafshë. Po, kanë karakteristike për dhe Ismail Beut, duke qenë se këta personalitete i njëjtë, duke qenë se këta personalitete i kishin krijuar probleme, e kishte edhe të vështirë bashkëpunonte me këta. Ashtu. Dhe detyrimisht çfarë bënte? Ti mande. Po. Të gjithë këta ose një pjesë e tyre e kanë akuzuar Ismail Qemalin edhe si njëri që ka qenë në shërbim të grekëve, që ka marrë para nga Greqia. Mendoni juve se kjo ka qenë e vërtet ose ka qenë një mënyrë jetese për Ismail Qemalin? Ne kthehemi prapë po të njëjtat argumente. Po, këta do gjenin arsye për të do gjeni arsye për ta kritikuar, për ta kundërshtuar, do gjeni sepse pa pasur argumenta nuk mund të bëni asgjë. Kështu që në një farë mënyrë nga një gjë e vogël e zmadhonin, i frynin gjërat. Ismail Beu nuk e ka fshehur asnjëherë dhe mua kjo më pëlqen sepse ai gjërat i ka thënë vet. Këta vërtiten në për çka thon Ismail Beu. Ismail Beu ka thënë vet gjërat që ka pasur marrëdhënie të mira me Greqinë. Donte një bashkëpunim me Greqinë. Tani kush është ai shtetar, kush ai diplomat, kush ai politikan, kush do qoftë, që me komshiun nuk do të ketë një marrëdhënie të mirë. Flitet për marrëveshjen e famshme të super cituar e të komentuar të vitit 1907 midis Ismail Qemalit dhe kryeministit të Greqisë asaj kohe Theotokis. Është folur shumë për atë marrëveshje, pa ajo marrëveshje e para punës nuk ka dalë asnjëherë në dritë. Po, dhe sido që tjetë... E plot, nuk ka dalë plot. Është fantazuar, e thasë, ajo se janë frazat të ndryshme të sëna. Ndërkohë që ajo marveshje, me aqë sa unë kam, edhe unë vetë nuk e kam ndeshur asë njëra të quaj marveshje, apo që mund të ketë... Të plot jo, se ka parë njëri. Do më thënë... As vetë studiusit grek që do, nuk që e kanë parë. Në interesin e tyre, në qofë se do kishtë diçka. Po, edhe Vasil Kondis, studiusi shqiptaro grek. E kam lexuar. Që e ka botuar pjesërisht atë. Nuk e ka, pra nuk ekziston si tekst i plot. Se po të ekzistonte, ai do të botoje, se s'kishte pse të mos botoje. Dhe në qoftë se ai ishte në interes të grekëve, grekët në as pak kishin më shumë interes ta botonin. Po, patjetër. Atë dokument. Patjetër. Kështu që ky dokument për mua nuk ekziston ose në qoftë se ekziston, ka qenë gjithmonë në shërbim të interesave të Shqipërisë. Ismail Beu donte një bashkëpunim me Greqinë në atë kohë. Jo që bëri Greqia më mbrapa, sepse kur u shpall pavarësia, kur i dërguan fjalë që mbaju atyre premtime ose marrëveshjeve që kemi bërë, ai ka prerë unë nuk njoh më asnjë gjë, sepse në qoftë se ai donte një bashkëpunim me grekun, greku kishte hyrë tani në bashkëpunim me serbët dhe bullgarët kundër Shqipërisë. Kështu që Ismail Beu nuk kishte më ç'a të bënte me grekun. Mos vall akuza se simpatizonte grekët vinte nga fakti që gruaja e Ismail Qemalit ishte me origjinë greke,
Absolutisht, absolutisht. Është një, është një akuzë shumë... Vetë Ismail Gjemani tregon historinë se si e ka rëmbyer. Po, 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 pasaj... Në Bulgari, kur ishte atje me shërbim. Po, kur ishte me shërbim. Me shërbim. Në Rusçuk. Ai, Kleoniqi, e? Kleoniqi. E bukur. E bukur. E bukur. E rëmbeu zemrën. E po e rëmbeu, në stilin klasik. Po, po, në stilin më klasik. Edhe krijoi një familje me të, krijoi një familje të madhe. Krijoi një familje të madhe, plot 9 fëmijë. 9 fëmijë. Fatmirësisht atyre 9 fëmijëve jam unë. Sot, fatmirësisht asaj familje të madhe. Ju jeni i vetmi trashëgimtar. Jo, jemi disa. Jeni disa. Jemi disa trashëgimtar. Domethënë nuk kam vllajin, kam motrat, jemi disa. Po falë asaj familje, domethënë neve jemi ne sot. Ai krijoi një familje të madhe, ai u dashurua me stërgjyshin time, me Kleoniqin, ishte thonë ishte një grua e bukur. Fatkeqësisht neve kemi pak foto, foton ku ishte në vitet e fundit. Foto e kemi ja Ismail Gjemali me fëmijët. Po, ai që është në prerë, kjo është një, ai që është në prerë është gjyqi jot. Po. Kurse ai që është Çamili, Çamili. Kurse ai Çamili. Ai që është në prerë në anën tjetër Qazimbeu. Ha, Qazimi është këtë, po, kjo. Këtë, ky është e Tembeu. E Temi po është në anën tjetër. I uluri këtu. Po. Xhedet Beu. Po. Tahir Beu dhe Mahmud Beu. Po, Mahmud ishte më i madh. Mahmud ishte djali i madh, i dytë ishte Tahir Beu. Po. Edhe me radhë. Po, regjia në qofse na jep pak fotografinë e Kleoniqit, grua e moshuar që është me një nga djemtë e saj. Ulën i pëlton. Po, ja. kjo është kjo është Kleoniqi. Kjo është e vetmja fotografi për momentin që të vetë deri tani që po. Njihet. Po, e kishit juve se e ka, jo të gjithë e kanë. Jo, ja, kam unë. Dhe, ashtu, dhe këtu dhe është në vitin e fundit. Ai është Qazimi është. Jo, Çamil Beu. Ai Çamili, ai është gjyshi juaj. Ah, shumë. Domethënë, prandaj kjo fotografi më ka ngelur mua se po, e ka pasur gjyshi po, në shtëpi dhe po, po, kjo është interesante. Kjo është dalë në Nicë, është në Nicë, po në Nicë e Francës në vitin e fundit tjetër, sepse stërgjysha po, ndroi jetën në 1918 në fat juve, ka ndruar jetë në mars 18. Po, Kleoniqi nuk dihej, të paktën ne nuk e kemi ditur deri tash që a ka ardhur një herë në Shqipëri gruaja Ismail Gjemalit? Ka ardhur vetëm një herë. Vetëm një herë? Vetëm një herë. Kur ka ardhur? Ka ardhur tani, ka ardhur mbasi janë dy, jo dy versione, po e ka thënë Beqir Velo Kanina, po? Të cilën Ismail Beu e vendosi që ta shoqëronte në për zonën e Vlorës për t'i treguar në çik Vlorën. Dhe për mua ka ardhur kur është shpallur pavarësia, pak muaj mbasi është shpallur pavarësia, erdhi për të bërë një udhtim për të parë ajo për të parë ajo Shqipërinë, vendin e burrit. Dhe ka qenë e shoqëruar bashkë me gruan e Vasopash Vaskodranit, Vaskodranit, sepse Ismail Beu i kishte njoftur familjen kur ishte guvernator në Beirut. Po, po. Kishin ishin njoftur edhe përpara, pa aty kishin lidhur më shumë miqësi. Dhe ajo bashkë me djalin erdhi. Ky është fakt interesant. Mbas pavarësisë, po. Nuk dihet. Erdhi dhe ajo bashkë me të birin dhe të gjithë bashkë bën një, të themi një udhtim nëpër jugun e Shqipërisë, nëpër disa zona të Shqipërisë për të parë vendin, nuk jo. Po. Tash gruaja e themeluesit të shtetit shqiptar. Ajo sigurisht pasardhësit e vet, po edhe shteti shqiptar i djeshmi dhe i sotshmi. E kanë patë për detyrë dhe e kanë për detyrë që eshtrat e gruas themeluesit të shtetit kombëtar shqiptar duhet i sillni në Shqipëri apo jo? Po. Pati një tentativë, më duket mua në 2013, po, ose u fol. Për një vendim të qeverisë Berisha. Po, u fol në 2013. Por fatkeqësisht stërgjysha ka vdekur në Nicë po, në 18 dhe ishte ajo periudha kur jo ishte ajo periudha, por këto shtetet evropiane kanë rregulla shumë të forta në përvareza, që mbas disa kohësh vari hiqet, po, eshtrat hiqen dhe kanë një vend të përbashkët, që i vendosin në këtë vend të përbashkët, por mbas shumë vitesh që kanë rregullat e tyre. Çdo shtet ka rregullat e tij. Dhe Nica ka rregulla shumë të forta, Franca sidomos, po dhe Nica që bën pjesë aty ka rregulla shumë të forta. Dhe mbas një tot vitesh unë i kam dërguar, i kontaktuam me bashkinë e Nicës, dhe bashkia e Nicës na dërgoi një letër ku thoshte që ato thonë që rreth viteve 50 kjo parcel u prish dhe eshtrat e këtyre personave që nuk i morën familjarët, se ku ti merrin familjarët tani ishin babai im ishte në Shqipëri, ishin të mbyllur. Po. Eshtrat që nuk i morën familjarët ose që nuk i vendosën në një vend tjetër, u vendosën në këtë vendin e përbashkët, ku aty ka një pllakat dhe mua më kanë dhënë dhe lejen që të vëj një pllakat. Shumë mirë. Shumë mirë. Le të kthehemi pak mbrapa. Ismail Gjemani pasi vitet e luftës së parë botërore, i kaloi duke shkuar nga një shtet në një shtet tjetër, sa në Vjenë, sa në Romë, vajti në Francë, në Paris,
dhe është për të arduket që qeveria franceze në atë kohë nuk e mbështeti, pak të në dokumentat kështu të regojnë, dhe e ju detyrua të shkoj për një farë kohë në Spanjë. Aty të rogje dhe familjen, apo jo? Po. Edhe kanë qenë vitet vështira për... Kanë qenë shumë vështira. Jamalin, vitet e luftës parë botërore. Kanë qenë vitet shumë të vështira, dhe biografi ti e thekson këtë gjë, që a i kaloj, thot, një periud shumë të vështirë. Po shumë të vështirë, sepse ne po të shikojmë dhe po të lezohet ajo kohë, kishtë edhe njërës shumë personalitet e tjera, që ishën dhe ekonomikisht të fuqishëm, që në ato vitet e luftës kanë kaluar për momente shumë të vështira, sepse ishte gjithë bota ishte në luftë dhe nuk ishte kollaj. Megjithatë ai nuk hoqi dorë nga lufta, nga përpjekjet. Absolutisht për të mbrojtur çështën shqiptare. Absolutisht, dhe Franca. Po. Në qoftë se Franca nuk e mbështeti ekonomikisht, pikërisht për këtë arsye, sepse ata i kërkuan bashkëpunim. Po Ismail Beu duke njoftur qëllimet e një shteti, X shteti apo Y shteti. Kryeministri francez tha që nuk mund të mbajmë një pensionist francez, një shqiptar si pensionist francez. Sepse nuk i shërbente. Dhe përdisa nuk i shërbente. Megjithatë ai qëndroi deri në fund. Ai u përgatit në përfundim të luftës, ai u përgatit për të shkuar në konferencën e paqes të Parisit, apo jo? Dhe aty është dhe faza finale e jetës tij. Si e bërë, si mendon juve, italianët nuk u sollën mirë me të. Nuk sollën mirë me të. Donin ta mënjanonin, donin ta izolonin. Ta izolonin. Kjo duket shumë e qartë edhe nga dokumentat. Policia italiane e gjurmonte kudo që shkonte hapas kapi. Ai janë raportet të policisë që i dërgojnë Ministrisë Brendshme. Po Ismail Beu shkoi në Madrid dhe aty në Madrid ai bëri prap një përpjekje të madhe, ishte në kontakt me ambasadorin amerikan që ishte në Madrid për të lidhur me shqiptarët e Amerikës, bëri një përpjekje shumë të madhe prap, sepse e dinte ai vetë që po i vinte fundi dhe i jetës tij, dhe bilesa i thotë, unë dua ta shoh Shqipërinë pa vdekur. Ka një letër shumë interesante që Ismail Qemani ja dërgon kryeministrit italian Orlando në 15 janar 1919, që është, mendohet, letra e fundit e ti. Është letra e fundit. Shumë letër interesante, shumë e fort. Ajo është dokument, një dokument mjaft i rëndësishëm, sepse unë e kam menduar dhe mund të kemë thënë që ajo duke si një testament i ti. Po. Ai sikur ka ndjerë që kjo ishte letra fundit, sepse aty ka shkrytur, ja kjo është letra. Ja kjo është letra. Ai ka shkrytur këtu gjithçka, ka shkrytur arsyet sepse ishte në Itali, ka shkrytur çfarë donte të bënte për Shqipërinë, ka shkrytur që un kam me projekti im është të marr dhe ta bëj Shqipërinë të kufizuar në territorin shqiptare, në kufit shqiptar dhe territorin që janë gëllabruar. Po. Dashurinë që ai kishte për vendin, qëllimin pse ai ndonjë. Po italianët nuk e donin sepse në kohë ata po përgatisin një ekip politikanët shqiptar që ishin pro-italian. Po, është një gjë shumë interesante, profesor, që ndoshta historiantët e tjerë nuk e kanë vënë re. Në kujtimet e tij Fejzi Beja Alizoti, Fejzi Beja Alizoti ishte në kongresin e Durrësit, kur u bë qeveria pro-italiane, dhe Fejzi Beja Alizoti në kujtimet e tij ka një frazë shumë të bukur, që ai thotë një pjesë e madhe e këtyre që do morën pjesë në kongres, donin që Ismail Beu të zgjidhej kryetari i qeverisë, por na kundërshtuan italianët. Po, pra, shumë e saktë, kishte duke i gasjelli atyre. Tani nuk shkoi në konferencën e paqes të Parisit, megjithëse ishte delegat i Partisë Kombëtare të Shqiptarëve të Amerikës. Nuk shkoi. Nuk shkoi. Se e penguan italianët, sepse izoluan. E izoluan në Perugia. Tani dhe Ismail Qemanit. Ju çfarë mendimi keni? Ka ekziston teoria dhe e kanë mbështetur dhe familja e tij, djemtë e tij, që u helmua. U helmua apo ishte një vdekje natyrale? Si mendoni? Ta akuzosh dikë për një vrasje, sidomos një shtet, sepse këtu nuk bëhet fjalë për një person, por bëhet fjalë për një shtet që të vrasi një personalitet politik, është shumë e rëndë. Po megjithatë, domethënë, fakti që e kanë thënë djemtë e tij që ai u helmua, edhe unë jam i mendimit që shkojmë më tepër rreth këtij mendimi, të një helmimi të mundshëm. Ekzistojnë të dyja mundësitë, ai mund të ketë vdekur nga një vdekje natyrale ose nga një vdekje sepse nuk është vërtetuar. Por nga ana tjetër, edhe nëse vdiq nga një vdekje natyrale, vdiq nga një vdekje natyrale që e detyron, e presuan për të vdekur në atë kohë se ishte në trysni. Në trysni, letra 15 janar. I zgënjur, po. Po të shikoni kaligrafinë e letrës dhe mendimin është një mendim i njeriu shumë të shëndosh. Unë dhe një shkrim shumë i bukur. E kam lexuar me shumë vëmendje disa herë, jo një herë. Do të thotë nuk është shkrimi, nuk është një letër e njeriu që shikoj, ai është një letër e bukur, një shkrim i bukur, një mendim i bukur i rrjedhshëm dhe nuk është një njeriu që mbas një jave vdiq. Po. Megjithatë tash
duhet ta pranojmë një jetë e tërë në shërbim të Shqipërisë, të kauzës kombëtare, ai e mbylli jetën me respekt dhe vender. Me lavdi. Me lavdi. Prandaj ishte ai që është. Prandaj dhe nderohet dhe respektohet nga të gjithë shqiptarët kudo që janë. Prandaj figura e tij, portreti i tij është në zyrat e shtetit shqiptar, dhe që është një shenjë e madhe nderimi për të. Por unë megjithatë prapë mendoj që shqiptarët e shtetit shqiptar i janë ende borxhli Ismail Qemali. Edhe pse, mua nuk më pëlqen që në Tiranë, në kryeqytetin e Shqipërisë, të asaj Shqipërie që u bë pavarur nga Ismail Qemali me shok, nuk ka sot një monument të denjë për emrin e tij. Ka mjaft monumente të tjera, të cilët po të krahasohen me veprën e Ismail Qemalit janë në hije, por Ismail Qemali nuk ka tashmë një monument të madh. E meriton ta ketë një monument të madh. Madje diku edhe atje në sheshin Skënderbej, sheshi Skënderbej është sheshi i madh. Ka vend. Dhe i takon, ka vend të ketë një monument të madh edhe për Ismail Qemali. Pa diskutim. Le të shpresojmë që qeveria do na dëgjoj për këtë dëshirë që nuk është vetëm e jona dhe do të mund ta realizoj sepse ka për vjetor të tjerë për Ismail Qemalin. Unë të falenderoj që ishit bashkë me mua sot në këtë bisedë. Biseda ishte e kufizuar, e shkurtë për nga minutazhi, sepse për Ismail Qemalin mund të flasim me orë të tëra dhe nuk mbarojmë, por gjithsesi ky nuk është emisioni i fundit që ne jemi duke bërë. Të tjera do bëhen patjetër rast pas rasti. Dhe ju falenderoj dhe njërë tjetër, të të shpresojmë që ju do vazhdoni të pitheloni studimet tuaja rreth stërgjyshit dhe historisti. Rreth themelus të shtetit tonë. Pikrisht. Unë ju falenderoj dhe juve shumë për ftesën. Qofshin nderuar. Gjithashtu. Edhe miru të kofshin emisionet tjera. Falenderit. Falenderit, profesor. Dhe vashë.